të dashur të reshikusë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam në kronikën të informative. Biden të fishon fokusin në testimet mes mungesave dhe të konfuzionit. Administrata e Biden po të fishon për e saj për zgjeruar furnizimin dhe aksesin në testimet e Covidit pasi përbalet me kritika në rritje për linjat e gjata dhe mungesat e furnizimit për testime në mbar vendin dhe konfuzionin se kur duhet të testohen mes rritjes së Omicronit. Shtëpia e Bar njoftoi se një rrjedhë dedikuar prej 5 milion testesh të shpejta dhe 5 milion testesh PCR bazuar në laborator do të vinë në dispozicion të shkollave duke filluar nga ky muaj për mungesat e furnizimit dhe për të promovuar rihapjen e sigurt të shkollave. Ai tha se doktor Tom Ingles Bay, drejtor i qendrës Johns Hopkins për sigurinë shëndetësore në, të në shkollën e shëndetit publik të Bloombergut, do të bashkohet ekipit të COVID-19 për të mbikëqyer shtytjet e zgjeruar të testimeve. Lëvizje të vinë vetëm disa ditë përpara se siguruesit privat do të duhet të kërkohet të rimbursojnë amerikanët për testet dhe hapjen e një faqe interneti të re federale për amerikanët që të porosisin testet falas që të dërgohen në shtëpitë e tyre. Megjithatë, shtyrja e furnizimit të testimit ka të ngjarë të jetë shumë më vonë për më shumë amerikanë që përpiqen të shohin në mënyrë më të sigurt të rritjen e numrit të omikronit i cili tashmë po tregon shenja rritje. Doktoresh Rochelle Valensky, drejtoresha e Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, ofroi usimet se kur amerikanët duhet të përdorin testat të cilët ishin pa mjaftueshme, Amerikanët amerikanët qetojnë pa familjen pran sezonit të ngarkuar të festave. Amerikanët duhet të bëjnë një test kur kanë simptoma, që duket se kanë Covid, thot ajo, duke përfshirë edhe ethet, kolnë, dhimjet, fytit, simptomat frimares dhe dhimje muskulore. A e tha gjithashtu sa ta duhet të testojnë pas ekspozimit të njërën dhe virusit, me gjitha 5 dit pas ekspozimit, ose me herët si pjesë e protokollet të test për qëndrim në shkolla në vendet e punës. Sigurisht, nëse do mblidhin në familje, nëse do shkonin një të bim ku njëzë janë të imunizuar dhe ku janë të moshuar ose keni njërës që mund të jenë pavaksinuar ose të mbrojt urkeq nga një vaksin, kjo mund të jetë një mundësi, ju doni të testoni, shtoi, ajo. Shtetë dhe bashkuar, njësi e re për të etuar terrorizmin e brëndshëm, shtetë dhe bashkuar po kryoj njësi të re për të njëmuar në etimin dhe ndekin penale të rasëve terrorizmin të brëndshëm në teksin e rritjes e kërzenimeve dhe të qështjeve në timës prokurori i përgjishëm i shtetëve bashkuara Matthew Olson u tha ligjvënësve se po kryon të njësi në rejnë në kuandrë të dritorisë që meret me qështjet sigurisë komtare për pare departamentit të drejtsisë për të siguruar që këto raset trajtojnë si shduhet në mënyrë efektive. Këtë që vjen nga terrorizmi i brëndë që mështë në rritje, tha Olsen gjatë dëshmisë para Komisionit Turitikë Senatit. Kemi vënë në rejnë një kërcënim në rritje nga ata që janë të motivuar nga armiqësi racore, si dhe nga ata që mbështesin ideologjit ekstremisme, anti-qeveri dhe anti-autoritet. Zoti Holsen tha se që nga marsi viti vitit 2020, Byroja Federale e Hetimeve ka dyfishuar numrin e hetimeve ndaj terrorizmit të brendshëm, ndërsa raportet e inteligjencës sugjerojnë se këto kërcënime mund të vazhdojnë. Një zjarr në pemën e Krishtlindjeve shkaktoi zjarrin që vrau 12 të afërm në një shtëpi duplex në Filadelfia, hetusit konfirmuan të martën ndërsa identifikuan viktimat dhe njoftuan zbulimet para prake dhe nuk than zyrtari se një djalë pes vjeçar që luante me një çakmak ishte shkaku i zjarrit. Komisioneri i zjarrit Adam Thiel hezitoi të fajsonte një kuverën shtypi të martën, po tha se djali ishte i vetëmi person në atë kanë, djali cili i mbjetoj zjarët u tha disa njëzë se po luam i qak kur pema mori flak si pas një urdhëri kërkimit të lëshuar, jamën e kaluar e tu besojnë se qak ishte arsye që pema undes të atil, në kanë betur fjalet e ati fëmije pëzveqar ati, të traumatizuar për të nëndimuar të kuptojmë se si qakmaku dhe pema u bashkuan në pasove tragjike. As nga gjashtë alarmet e tymit pranda një sis dy kaqë nuk funksionon të thatil dhe shumica me sa duket ishin hequr që atë një inspektimi nga autoritetis të rimit qytetit që kreo vitin e kaluar. Një alarm në bodrum të përbashkët funksionoi, por aktivizua vonë. Derin më të të mëtë persona jetuan ose që nduar në njësi në periudat të ndryshme, thanë zyrtarët në punë, 12 persona vdiqen, ishin që të gjithë në katin e tretë, tha tilë të martë, njeri u gjithë i gjallë, po vdiqë në vendjare. Zerfixit a rritën brenda pak minutash në dupleksin pranë muzeu të artit në Filadelfia, por tashma ishe te përvonë, tha tilë i vetë një imbjetuar ishte një burë që u hodë nga dritaja katit tret, për para një zjarët në Filadelfia, Bronx kishte pasur gjithashtu një zjarë që kishte shkaktuar edhe 13 të vdekur si pas të dhënave nga shokjata komtare e mbrojtjes nga zjarë, zjarë e filloj pas një ndjallë të revjeqarë po me flakët e sobës. Sindikata dhe prinderit mendojnë se nuk javlen të blokimi nga ngecje e mësusve në Chicago. Shkollat e Chicagos do të fillojnë testimin për Covid-19 dhe do kenë standarde për të kaluar shkolla në mësim në distancë pas një marrëveshje të vështirë, tentativ të miratuar nga drejtuesit e sindikatës e mësuesve, por prindërit dhe disa antart sindikatos janë në dyshim në këtë luftë ashpër në bi protokollet e sigurisë pandemike që anulluan 5 ditë në distriktin e tretë më të madh shkollor të vendit Javlente. Studentët ishin gati të ktheshin të mërkurën një javë pasi Unioni i Mësuesve dhe Chicago votoi për mësimin në distancë dhe uzoj antarë të qëndrojë në shtëpi dhe të kishtë e një marveshje ose të ulej rritja e numrave të Covid-it. Dikë i cilë refuzoj kategorikisht mësimin në internet dhe tha se ishte katastrofike për studentët u përgjith duke mbyllu mësuesit jashtë platformat më të internet dhe duke anulluar pagesën e tyre o dhe duke anulluar orët me rrët 350.000 në zërnës. Qërshet mësuarit pandemikët në Chicago pasjerojnë ato qetë për lufta qytetit me sindikatat fukishme era në sy duke të requr fëmëndin nga shtëpia e bardë, zyra e guvernatore duke nëzitur shkënjime të reja për prindit tashmë të, të lodhur nga dy vitet e fundit për disa, qëllimet nuk ju justifikojnë njëtë duke zvaritur pasigurin për studentet në distriktin me të ardurat urta kryesisht me banor latin dhe mengjurë. Si të shmangni mashtrimet e testeve të Covidit në shtëpi pasi kërkesa po rritet në qiell. Hank Westchester i Local Force shkoi në kërkim të testeve të Covidit në shtëpi dhe zbuloi se ndërsa ato janë të vështira për të qetur në metro, të Detroit nuk është e pamundur të gjesh ato. Local 4, gjeti disa në farmacinë Zimjes në Royal Oak, një në CVS në Farndel dhe gjeti disa në Rite Aid në Warren. Testet po shiten gjithashtu në internet, po disa faqe interneti po shisin testet të reme. Prokurori përgjishëm i Michiganit, Dana Nessel, i tha byro se biznesit të, të mirë lëshuan paranormimin lidhur me shitjet e testave të rreme të Covidit në internet. Dasa pandemia vazhdon të mbërthejë vendin aktor të Çin po gjejnë mënyra të tjera për të përfituar nga realiteti ynë aktual, thot Laura Blankenship for Better Business Bureau ka një kërkes të madhe për testën në shtëpi për COVID-19, kështu që është rëndësishme të kuptohet se të do ketë përpjekje për të kapitalizuar të fituar bi bazë të kësaj kërkese. Mënyra më e mirë për të luftuar përpjekjet kriminale për të mashtruar konsumatorët është të edukoheni për mashtrimet. Better Business Bureau sugjeron të kontaktoni ofruesin tuaj të, të kujdesit shëndetësor për të marrë ndihmë për të gjetur se ku mund të gjeni një klinikë legjitime për të bërë testin. Asnjëherë mos ndani të dhënat tuaja personale me të huaj ndërsa informacionin tuaj vetëm me kompanitë që njihni dhe i besoni. Asnjë përparim mbi Ukrainën, NATO dhe Rusia bien dakord për bisedime të tjera. Kreu i Aleancës Atlantike tha në Bruksel se dallimet midis Rusisë dhe NATO-s lidhur me Ukrainën do të jenë të vështira për t'u kapërcyer. Ai bëri komentet për rreth 4 orë bisedimesh në kuadrin e Këshillit të NATO-s Rusi ku Moskva këmbgulit NATO që i quen garanci sigurie nga përëndimi. Me gjithë të zoti Stottenberg parashtrui si të regus pozitiv faktin që alianca Ushtarake shtarake dhe Rusia randa kort planifikojnë takimit të tjera pavarësish tensioneve në rritje të pranis Ushtarake të Moskës në kufime Ukrajina. Asim për parimbi Ukrajina, NATO dhe Rusia randa kort për pisedimet të tjera në mledhe në kësillët e NATO së Rusisë, Moskë këm guri në kërkesat të praqitor në djetor që NATO e të mosjerojt me antartë të rindë të, të rejtë forcat nga vendet aleate në lindje, por sekretari i përgjithshëm i NATO-s ritheksoi se këto kërkesa janë papranueshme dhe për i përsëriti kërkesën e aleancës për një politikë të dyerve të hapura. Ka dallime të rëndësishme mes aleatës dhe NATO-s dhe Rusisë në këtë çështje, njëri po huan politikën e dyerve të hapat të NATO-s të drejtën e secilit vend për të zgjedhur marrveshën e vet të sigurisë, tha zoti Stoltenberg. 1.7 milion njerës janë lërguar nga Shqipëria në 30 vitet e fundit, se pas raportit të këbës për perspektivat e popullësis Shqipëria po përjeton krizën më të rëndë demografike në rajon, ku 37% e popullësis janë lërguar nga vëndi në 3 dekadat e fundit. Edhe Macedonia e Veriut ndodhët në situatë të keqet demografike, ajo ka unë bur një të katër të popullësis që nga fillimi vitem një nëndjet. Shqipëria po përjeton krizë demografike, ku shifrët e shpopullimit, Për shkak të emigracionit janë alarrmuese sipas raportit të OKB-s. Për perspektivat e popullsisë Shqipëria po përjeton krizën më të rëndë demografike në rajon, ku 1.7 milion njerëz ose 37% e popullsisë janë larguar nga vendi në 3 dekadat e fundit. Sipas raportit të OKB-s, kombi me gati 3 milion banor pritet të bjerë në 1 milion banor deri në fund të këtij shekulli. Po sipas raportit të OKB-s asë një vënd në Balkan nuk është kursyër nga kombinimi i rëzikë shëmë një imigracionit dhe plakjes e popullësis, pas Shqipëris, Macedonia, Verjut, do të në situatë më të keqës e vëndet e tjera, jo ka umër një të katërëtën e popullsisë së saj. Regjistrimi i fundit i kryer në fund të vitit 2021 tregon një rënë të popullsisë për 10% vetëm në dy dekadat e fundit. Gati 601 maqedonas u shpranguën në një ars në dekadat pas pavarësisë së vendit. Si Shqipëria dhe Maqedonia shpresojnë një antarësim të shpejt në bashkimin evropian që do të sigurojë një të ardhme më të mirë dhe të ndryshonte ndoshta modelin e emigracionit. Një shemb tjetër i goditjes të fenomenit të emigrimit është dhe Kosova, e cila ka humbur 15.4% popullsisë së saj saj me të vitit 2007 dhe 2018. Në shtetë e bashkuara, filon semestri dytë i mësimit të gjuhës Shqipe në New York. Shkolla Shqipe Alba Life në New York njoftojt gjithë mësuset dhe prindirë të shkollave Shqipe Alba Life sa operon në gjitha lagjet në New Yorku të ka bëra pikimet për kace për semestrin e dytë të vitit akademik 21-22 dhe është në marjet të leve për emiteve nga bordi i edukimit të një orë për hentimin e klasave në shkollat publike pësë në në State Island, pësë 205 në Brooklyn dhe pësë 88 në Queens dhe shpresojnë që përmitet miraton gjatë javës e arshme. Po ashtu, kanë marë përmitin për përdorimin e qëndës i liria për shkollë në Shqipë Alba Live në Bronx dhe do fillojnë mësimin e fundjavën që vjen me 5.000 e po ashtu dhe për klasat online mësimin do të filloj javën tjetër. Haradinaj, i takim miqësor me Dan Little, shtetë bashkuar e në aleati unë kresor strategik. Kretari a kësë në mëshën Haradina i ka pritur në takim Dan Little i shto shtarak Amerikanë në lumë shkendësor dhe jo si të qështjeve të siguris, ata kanë biseduar për sigurin dhe mundësin e pashpunimit e investimeve për sigurin e Kosovës. Takimin misor me Dan Little i shto shtarak Amerikanë në lumë shkendësor dhe jo si të qështjeve të siguris, biseduam për temat e sigurisë, të mundësinë e bashkëpunimit investimin investimit në sigurinë e Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati kryesor strategjik të Republikës së Kosovës, është vendosur për bashkëpunim bilateral në gjithë fushat, tha Haradinaj. Luigi Cecai, shenjë i poezis. Në qëndër nën Tereza, në kishën katolike shqiptare, Zoja Shkodës, në Arsdale, të New Yorku, të promovuan librat e poetit të pendritur Luiz Çekaj pas vdekjes edhe pas një promovimi të bërë nga lidhja shkrimtarëve dhe artistëve. Kjo vërprintar i organizua po nga lidhja shkrimtarëve dhe artistëve me president shkrimtarin Adan Mehmeti dhe kuretar Zotin Mahil Velej, që ndodhe të djelën e 2 janarit, ku shkëntarët së bashkë me familjen të poetit, bashkëshortën e ti, fesnike, Violeta Čekaj, Vajzat, e Menqora, Enkolana dhe Justina, si që qua në i, janë në dy të ndafilat drite në balkon, shdo natës dhe djallit i teren si organizuan për kujtje moren në ndërim të poetit Čekaj pas vdekjes aktivitete në moderoj Zotin Milvela i cili hapi duke eftuar pjesë marsit të mbarë një minutë eshje në panajrin aktivitetit Zotin Vela eftoj shkëntar kritik të kësëtar të zinë vëndës, jatë nërme metje, franskejli, dalip kreca, koset asylo, paljë në drecaj. Me të drejtë, shkrimtari me metje, thasa i la një pasurit të madhe për shokjatën letërsin dhe kombin. A i një shqipet kulluar dhe të jetë artistike, të kujtuar se lujnë qekaj, ka qënë që më themelimin e shokjatës, shkrimtarve shqiptarë amerikanë, si sekretari shokjatës, do të ponte shkrimtar i vela, shkrimtar i kritiku pa ndërca, do të thoshte në diskutimin e tij se poezia e Luj Çekaj është një poezi moderne. Don Pieter Popa i i kishë Zoja Shkodës, bekoi këtë veprimtari letrare dhe dha për poetin Çekaj se ishte besimtar i devotshëm dhe plot kultur. Pashko Canaj, në në kretari Federat Shqiptare Vatra, në emër të saj dhe kretarit Elmi Berisha, dorëzoj bashkër të zonjës Violeta dhe familjarve qmimin e mirë për një bashkëpunim të ngush me djeli dhe vatrën me rasin i 110 të torit të themelim të saj, kretari Akademisë Shkenca të Shkencave dhe Artave të një orë, këpërvesor Skander Kodraj, i bashkisë të shkodës për të bërë qytetar në deri në pamunësi ardhur për shëndet të në ardhen doktor Gjek Marina, i kalibrit, Marsh Kredi, kredaktore Visës Kovendi, Niko Spathari, shkrimtar dhe studiusi minjohës, shkrimtar e doktoresh Luka Filipi, si dhe studiusi e letërsis doktoresh Arjeta Ferlushkaj. Por të pranishme, të familja shtoj një koktej në përkujtim të, të dashurit të dyret paruar Luj Cekaj. E nisi rita ora, vazimin në rritmet e muzikës shqiptare një sfide re në TikTok, Aisha dhe Azra Mian, Të, të ka një llogaritë për bashkët në rrjetin social TikTok të quajtur Mian Twins, jam më parë të publikuan një video të përbashkët ku mund të shihet teksa kërcenin në stilin shqiptar në ritmin e një këngë e cila ka tingull të zhanrit popullor shqiptar, ndërsa kënga është e shkurtër realizuar vetëm në TikTok, ka mjaftuar që të zojë interesin e mjaft përdoruesve për të realizuar video në ritmin e një këngë të tillë dhe një nga yjet më të mëdha të rrjetit social në TikTok, Noa Beck, i cili ka mbi 32 milion ndjekës në këtë rrjet social, shfaqet në një video publikuar nga miku i ti, tij Michael Washington duke valzuar me atë ritëm. Ata mbajnë një shami të kuqe në duar duke improvisuar kështu pak se një pjesë të valzimit tradicional shqiptar, po pse e këtë sfidë modrat mian, thjesht sepse në natyrë është me origjin nga Shqipëria. Pikërisht këtë e ka mbështetur dhe Rita Ora duke bërë që numri i shikuesve dhe klikuesve në TikTok të rritet jashtë sakonisht. Dhe ka qëndore fedarës për shqiptarët Amerikës Vatra, të zhjodhi delegatën në kuvenin e përgjësën zjedor të datas 26 shkurt, në mbledhe në mbajtur në selin qëndore të Vatrës, u vëtua për propozimet e të përnishme nga delegatët e zjedor janë Ilmi Berisha, Gjimrejgjaj, Nazoveliu, Aslan Bushati dhe Maran Cubi. I lajmë interesant, shpejti Marifi është trenjeri futbolit të skuadrës të Persepolis në Iran, mirë pa i është bërë njër, i njërë pasi është ndaluar nga policia për asyët të për e pike. Shqiptarin ban të flok të gjatë të policia kishë menduar nduar se ishte vajzë, edhe në këtë është e gjopitur pas nuk më të veshur një hijabi, kërë asë është bërë viral duke shkaktuar dhe shumë të gjeshore të këtë gjithë, Ne kemi policinë e trafikut dhe të moralit, në këtë rast ishte e hijabit për gratë, unë isha në një kuntim në makinë dhe diku 5.000 ditë më vonë, pasi kishim dalë, pam një gjopë, edhe pse nuk e kishim vënë rejtë se nuk kishim veshur hijabin, ata të villuan të gjeshen dhe nuk ishte asë një zonja të ty, ata nuk panë që ne kishim mjekër. Unë kam 10 vjetë që jetoj në randë dhe të shkuadrën përse polit, nuk kasë një gjëtë të veçantë të mba shlokë të gjatë, jetojmë në vitin 2022, familja ime jeton jetonë përshet dhe është dojë rikëthe, papaj më thotë, shpetim i arhito, shpesoj duhet i presës shklogët, ja e burë nuk je më grua, Rafao Arifi për IPC të mëngjesit. Tashur, të leshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, ne këtu i thamë fund, kronikës son informative.